57 μέτρα γιατσί θεμέλες θόν σε νουκ εξιστών, σε παλάτι πεσκάτες, πασνί φατούρ, πασνί φατούρ, μπανκάρε ντερτιμόρα από τα τιμόρε, θόν σεστ λόι φεμίς δε νουκ εξιστών, σγέδια προβοκάτ, για τα τύρε κυ zbashku me ta ndan disa akuzat të mërshme e din t'i vetë, që nga Kadrovski e në vazhdim, zgjedhja për avokat, gjithë një vetëm nga lumpeni dhe me katar, zgjedhja për avokat, ta tyre që një loj si ty të ofendon e vërteta, të të meron e vërteta, të dhunon e vërteta, është afër fundi ytë. Kjo është arsyeja që sot nga të katër anët e Shqipërisë jon thirrja ik dhe ik sa më parë. Ik se shëndrove krimin dhe korrupsionin në sistem. Qytetarë dhe qytetare, ju ftoj të kaloni afër kryeministrisë dhe hidhni sytë. Vështoni punimet që janë bërë, garazhet që janë prishur e tjerë e tjerë. Ju rikujtoj dy gjëra. Se për prishje ndërtesash për puthje me regulorem, General Syria Gjata, Gjoka, u arrestuar nga një bandë, e kryesuar nga ndrikula e kreut të Meduzës, për fajnë vetëm se nuk lëshoj tendrat në duart e tyre. Se pasi hoqi nga Nejko dhe vendosi kushuririn, tani na duaj kushuriri për të vjedh me dy durt dhe arrestuar një burr besnik në ai vendi dhe ligjit, si kur tishit bandit në një shpellë dhe jo zyrtar në një shtetë. Skuqi nga turpit skuqi, a më tonë. Pra, ajo, falë minut, në aliancë e zonjave është aliancë e zonjave, aliancë e nërikullo është aliancë e mafjes. E nërikullo është mafjes. E mos, po të goni u muve. Pra, a mund vesh zotëria për jo? Syria Gjoka, u arrestua se pastoj bazën, kurse kaput Meduze ka prish miliona dame në kryeministri dhe në borë dhe ministrit financave, dhe nuk din kush nga me një shanse që bëhet me to. Ja, kërë standarti i kreut Meduz dhe sekretarit përgjithë shëmti të mafjes shqiptare i importuar nga mafja italo-shqiptare. Po, ju lutem. Ky është standardi tyre. Ju lutem. Prandaj dhe, mbrojta, ju lutem, se tu po shënon nivellet më të ulta të kësaj sallë dhe të këtij dhe çdo gjë. Po në qovë se mbrojesh në këtë mënyrë, në qovë se nxjerr dy dëshmitarë të rrem, shajsh të paguar, për të mbulur, bëma dhe gjemat e tyre, a e dini ju që vazhdojnë beteja për të marë, do në të vini për t'ja kalue Mrikulles Belinda, salonin e vipave, a e dini ju që vazhdojnë, ja kthej një nasipi, tani për sëri insistohet, o saloni për reformatët, o nuk ka, ja ky, me këta, dhe këto do t'i kalosh ti me këta, po si kalon do t'kur me këta, të ditë kalosh ti duke nërsyë aktën e nga të në parlament, e shofë si po qeshë, të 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 prishti nga se daja, sa i tonë.
kërcen nga Sendaja, ja shive një pak, filmojnë një pak, shive si qesh, sigurisht, a unë da po jo, sigurisht ka me në gjithë tjetër, kështë gazi para fundit, është gazi para se të hysh dhejtë fundit, ndaj dhe, unë këtu them të vërteta, dhe unë kam faktuar që them të vërteta, me dishpital të rrenë, mos i merë në qafë, se ja unë zire ftyrem, i be, do më thonë, në keqë se kështë janë. Po, zoti Braçe, ju lutem 30 sekonda. Jo, një minutë vetëm një minutë. Dakord. Dëgjoj ty. E para unë nuk të shava. Unë thashë gjë më të rëndë se sa sharje. Unë thashë ti ke kryer krime, unë të thashë ti ke kryer krime dhe ti duhet përgjigjesh penalisht për krime. Kaq thash unë. Në qoftë se të dhëm kjo, atëherë ke të drejtë thua çfarë duash. Po edhe një herë po ta përsëris. Ti ke kryer krime dhe ti duhet përgjigjesh për krimet që ke kryer. E para kjo. E dyta. Po thua që çon kanë prishur gardhe në bulevard. Po. Janë prishur gardhe në bulevard, sepse provat u morën zotri. Ti ke vrarë 4 njerëz muke ato gardhe, jashtë atyre gardhave, në bulevard, dhe natyrisht ky është krimi tjetër për cilin ti duhet përgjigjesh penalisht. E treta që është akoma më e rëndësishme. Zoti Meta, me që kjo puna e Kadriovskit është përmendur 2-3 herë këtu në sallën e kuvendit nga ky zotri, atëherë unë kërkoj seancë me dyert mbyllura në këtë kuvend për të demonstruar një dosje të shërbimit informativ kombëtar për Daud Kadriovskin dhe lidhjet e tij me këtë grup parlamentar. Emër për emër këtu. Ca si ke sot në sallë, ca nuk i ke këtu në sallë, ca nuk i ke sot në sallë, po të tjerët i kanë ato dosje. Dhe këtu me dyert mbyllura për shkak të karakterit sekret që ka dosja, unë dhe ti ta bëjmë të ballafaqim për ta mbyllur një herë për gjithmonë. Kaq e thjesht. Po, urdhëro, një minutë, po. Jo, hiç fare. Po nuk shanë asin fjallë se gjitha ishi shanë, për ndaj. Se të vërtetat i ofendojnë, nuk është faji im, është i të vërtetave atëherë, është faji tyre, në qofë se të vërtetat, përsa u përket dosjeve, kur të duhur, me radhë gjithë dosje, po të doni, sepse vetëm ato, po unë jam arkiva. Unë jam arkiva. Kur të ndoni o zotri? Po, ju lutem që si fjallë ka kryeministri. Fjallë ka... Fjallën e ka kryeministri zoti Edi Rama. Dhe doja që ti drejtoja një lutje gjithë grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe të Lëvizjes Socialiste për Integrim së Bashku, për të thënë se sinqerisht unë besoj që përveç sfidave të mëdha që ka vendi dhe që janë sfidat tona si Aleancë për Shqipërinë Evropiane radhë parë, se cili për nesh ka dhe një sfidë tjetër këtu në të sallë, që asnjëherë të mos e harroj shprehjen hedh një budalla, një gur në lumë dhe një qindë mëshur se nxjerrin dot. Do t'i lutesha shumë që budallajin lëjnë i të hedhi gurët e ti dhe ne të vazhdojmë të qojmë përpara agjendën e punëve tona. Dhe nga ana tjetër përfitoj nga rasti që të them dy fjalë lidhur me objektivin më të afërt i deklaruar si objektiv i përbashkët, gjithmonë duke i qëndruar bindjes sime se këta nuk duan ta sabotojnë statusin, po këta janë. Këta nuk din të bëjnë asgjë tjetër. Dhe duat ju them, ju dhe gjithë atyre që na dëgjojnë,
se realisht edhe nga vizita në Hollandë, konstatova të njëjtën gjë që thash këtu dhe përpara një jave. Për jetimin tim, për jetimin e ministrit jashtëm, e ministrit integrimit, e ministrit brendshëm, e ministrit mbrojtjes dhe gjithë ministrave që për shkak detyrës janë në kontakt të vazhdueshëm me miqtë dhe me partnerët tanë ndërkombëtar. Më besoni, ne jetojmë në dy botë tërësisht të ndryshme. Asgjë e përsëris nga gjithë këto çfarë ulëriten këtu nuk është në asnjë nga pikat e diskutimit me miqtë dhe me partnerët tanë. Këtu dëgjojmë të ulëritet për një Shqipëri që mbase këta duan që tjetë ashtu siç e përshkruajnë. Ndërkohë që ju siguroj se puna e kësaj aleance, puna e këtij parlamenti, drejtimi i ri i parlamentit, puna e qeverisë sonë, drejtimi i vendit nën qeverisën tonë, po gëzojnë për ditë më shumë mbështetje dhe respekt të partnerëve tanë ndërkombëtar. Dhe është fatkeqësi për të gjithë, dhe unë besoj këtë gjë, që agenda e opozitës jo të jetë ndryshme nga ajo e qeverisë, se e tillë duhet të jetë, po të mos figurojë asgjë kundi si pjesë e shqetësimeve që miqtë dhe partnerët kanë për Shqipërinë. Dhe shqetësimet lidhen me domosdoshmërinë që të shkojmë përpara edhe me më shumë vendosmëri, sepse janë faktet që flasin, janë shifrat që flasin, janë provat që flasin. Dhe Komisioni Europian nuk gdhiet dhe nuk ngryset duke dëgjuar fashetheme, po duke monitoruar qeverisjen dhe duke lexuar shifrat dhe faktet e mbledhura në mënyrë të pavarur. Ashtu si kundër ngritja e Shqipërisë sot në një nivel krejt tjetër, bashkëpunimi dhe komunikimi me gjithë familjen europiane, por dhe më gjërë se kaq, dhe gjithë vizitat e nivelit më të lartë që kishin vite që nuk bëheshin, për arsye që tani më janë qartësisht të ditura nga ne, nuk ka lidhje me asgjë tjetër përveçse me dignitetin që ne po i rikthejmë vendit tonë dhe me besimin që po kthejmë tek miqtë dhe partnerët se po Shqipëria mund t'ja dali, se po Shqipëria mund të qeverisë ndryshe, se po Shqipëria mund ta luftojë krimin organizuar, se po Shqipëria mund ta luftojë korrupsionin, se po Shqipëria mund ta luftojë varfërinë, se po Shqipëria mund ta luftojë papunësinë, se po Shqipëria mund vazhdoj të jetë jo vetëm një faktor paqe, thjesht dhe vetëm duke bërë amin, por një faktor i rëndësishëm në fatet e rajonit. Dhe shumë shpejt do të shikoni të tjera zhvillime, shumë shpejt do të shikoni të tjera takime, shumë shpejt do të shikoni se çfarë po sjell për rajonin, jo vetëm për Shqipërinë, dinamika e re e politikës sonë jashtme. Ndërkohë që duke dëgjuar gjithë këto ulërima, unë dua ta rikthej vëmendjen tek disa fakte shumë të thjeshta. Dhe këto fakte janë lehtësisht verifikueshme. Janë lehtësisht verifikueshme sepse nuk janë shifrat asti instatit, dhe i djeshëm asti instatit sotëm. Janë shifrat verifikueshme në bordero, dhe janë shifrat verifikueshme në mbledhjen e kontributeve dhe tatimeve. Janë 30.263 shqiptarë dhe shqiptare më shumë sot në punë, në punë të formalizuar. Dhe unë i sfidoj të gjej